Ekspozita Muslimu Liqi përmbylli edicionin e 11 duke bërë promovimin e librit të ekspozitës të kuruar nga drejtori Galerisë së Arteve Kombëtare në Tiranë Artan Shabani. Në përmbylljen e edicionit të 11 të ekspozitës Çmimi ndërkombëtar Muslimu Liqi u bë edhe promovimi i librit të ekspozitës i kuruar nga Artan Shabani. Kuratori i Galerisë Kombëtare të Kosovës Zeni Ballazhi tha se tradicionalisht ekspozita çdo 2 vjet promovon kurator dhe artist vendor e ndërkombëtar. Si vjet kemi pasur prurje të reja, kuptohet, ndërkombëtare nga vende të ndryshme, varësisht prej konceptit kuratorial dhe për zgjedhjes këtyre artistëve për cilët marrin pjesë. Sipas Ballazhit, këtë vit interesim të veçantë për ekspozitën kanë treguar mërgjimtarët. Po vizitor kemi pasur sidomos nga bashkëdhëtarët tanë të cilët jetojnë jashtë dhe kanë ardhur me pushime. Kemi pasur edhe në organizimet ndryshme nga ndërkombëtarët, në grupe ndryshme që kanë ardhur, kanë vizituar ekspozitën dhe ka qenë mjaft e shikuar. Drejtori i Galerisë Kombëtare të Arteve në Tiranë, Artan Shabani, që ishte edhe kurator i ekspozitës në këtë edicion, për herë të parë ishte pjesë e këtij aktiviteti dhe sipas tij, ekspozita është aktivitet serioz dhe dinjitoz. Ishte një fat për mua, një privilegj e konsideroj dhe një respekt për karrierën profesionale, për karrierën e një artisti dhe në këtë rast për një kurator, për të prezentuar Çmimi Mulliqi, pra për të prezentuar këtë aktivitet serios, këtë aktivitet dinjitos në një galeri prestigjioze të Prishtinës, si është Galeria Kombëtare e Arteve. Çmimi ndërkombëtar Muslimu Liqi këtë vit u fokusua në nevojat që ka brezi i ri i artistëve, të cilët në ditët e sotme ndodhen përballë një sfide të vështirë, atë të hyrjes në botën e artit të sotëm. Iniciuar në vitin 2003 nga Ministria e Kulturës së Kosovës për t'i promovuar artistët vizual në Kosovë, Çmimi Muslimu Liqi u zhvillua në ekspozitën më të rëndësishme për artet bashkohore vizuale në Kosovë.